Sot do të takojmë një artist tet të veçantë, i angazhuar për 27 vitesh tanimon në artin bashkohor në vendin ton, nga në tjetër me pikturat, instalacionin dhe artin që ai përçon hera herës, nga cmon edhe shoqërisht njerëzit dhe merë ndjesit e tyra në mënyrat të ndryshme. Ndodhemi në një nga veprat që ai së bashku me të madhin Fatos Lubonia kanë realizuar në qendër të kryeqytetit, në memorialin Posto Blok. Për ta takuar edhe për të biseduar për më gjërë dhe më gjatë, kemi Ardian Isufin. Faleminderit Ardian. Përshëndetje dhe kënaqësi. Nuk kishte si të ndodhte ndryshe përveç se kësaj pike takimi në qendër të Tiranës, në hyrje të bllokut, aty ku në fakt turistë të shumë, sikurse ne i kemi parë, vinë, dalojnë, shohin, fotografojnë, një atraksion i vërtet turistik dhe jo vetëm. Në fakt është e vërtet që pilesa jonë për të evidentuar së bashku me Fatos Lubonjën i pjesë rëndësishme të historisë të Shqipërisë në përmjet artefakteve, në përmjet artit në një zonë e cila ka një histori të caktuar për diktaturën komuniste, filloi si një lloj angazhimi artistik qytetar, por më pas e kuptuam qartazi me kaq shumë fluks turistësh që ka shqiptar, mbarkombëtar, të huaj, të cilët kërkojnë me patjetër të dinë nëpërmjet këtyre gjurmëve, domethënë të cilat janë artefakte. Pra është një bunker i cili është qysh në vitet 60, ka qenë i stacionuar këtu. Ne vetëm e kemi ngritur pak më sipër sepse kur futesh brenda shumë interesante fakte dhe metafora që nga frëngjit shikojnë njerëzit, pra duket sikur ti i pushkaton në thojza ata. Dhe që ndodhen përballë zyrës së diktatorit, Enver Hoxha, dhe të gjitha këto janë elementë të cilët e kompletojnë, mund të themi, aktin artistik me gjithë pjesën e sajtit specifik, pra të një zone të caktuar historike, ku brënda bunkerit janë elementet që thamë, po Elisa dhe jashtë bunkerit kemi bërë një nga gjetjet më të veçanta, sepse kemi ndjerë rënjët e arkitekturës, arkitektonike, duke dhe në mënyrë metaforike atë situash atë rënjën e një qibani, e një kancer, mund themi, si që janë këto bunkerë të cilët propagandën e kohës ishte ideja për të mbrojtur nga armiku imaginar, po në fakt paradoksi ishte që pse për të mbrojtur pushtetin, si thua, nga nomenklatura komuniste e kohës, pushtetin ndaj shqiptarëve dhe për shqiptarët. Dhe në fakt e gjithë vepra është e përbërë nga tre elemente. Po, këtu është prezentuar një pjesë e betoneve, të shtyllave, domethënë të minierës së Spaçit, të kampit të Spaçit, të burgut të Spaçit, sepse Spaçi në vetvete është një nga simbolet më të rëndësishme të sakrificës njerëzore. Aty ka shumë njerëz të cilët u burgosën, u vranë, edhe ata që mbijetuan, domethënë kanë mbijetuar me një sakrificë shumë të madhe, thjesht për faktin se ishin kundër atij regjimi ose nuk binin dakord me atë regjim, apo domethënë kishin shprehur në një farë mënyre edhe një lloj paknësie, domethënë të atij regjimi, ku shumë njerëz domethënë në sakrificat e tyre njerëzore, ashtu siç ishte edhe vet Fatos Lubonia. Ktu kjo duket gati si një qenie, domethënë si një fosile, si një skelet, si një qenie njerëzore metaforike për të dhënë gjithat pjesë që unë para thash, domethënë të sakrificës njerëzore. E kanë kujdesi edhe turistët që e vizitojnë? Mendoj që po. Impakti është shumë i fortë, është shumë direkt, nga gjithë anketimet që ne kemi bërë dhe bashkëbisedimet dhe opinionet. Opinioni përgjithshëm kanë qenë në përmbajtjen që unë të para thash, dhe këtë gjë në fakt e bën më të dukshme mënyra si ne kemi integruar këto vepra kur futesh. Pra, këto nuk janë vepra thjesht që ekspozuese, që i shikon nga larg. Këto janë vepra që ti integrohesh brenda tyre. Siç ndodhi aktualisht tek Spaçi, apo siç edhe ju ishit pjesë e bunkerit brenda kur shikua gjithë atë anatominë, mund të themi, domethënë asfiksuese, izoluese që ka ky objekt, por gjithashtu doja thoja që më vjen shumë keq që këtu nga qyteti i Tiranës, ky sajt i cili është më i vizitueshmi sot, për shembull, ja dhe sot që ne kemi ardhur për të bërë një
vizit. Sot shofim po të dëmtuar një pjesë të rëndësishme të hyrjes të bunkerit. Pra, është një dhunë sistematike që ndodh me këtë objekt, të cilin mbi të gjitha u mendoj që është nuk është një dhunë nga njerëz të cilët janë të çfarëdoshëm, po më duket si një dhunë për ta zhbërë këtë objekt, për ta zhbërë, si thua, mund të jetë një dhunë atyre që realisht e kanë përjetuar diktaturën në këtë formë. Jo që kanë përjetuar, po që mendoj ja është dhunë e atyre njerëzve të cilët kanë përfituar nga ajo kohë. Nga ana tjetër, në 26 mars në Boska Bofsha të 2013-s kur edhe u inaugurua. Po, si ka qenë një iniciativë unë në atë kohë në pedagog, profesor në universitet dhe jo vetëm në kuptimin e një aktivisti politik dhe një aktivisti cili merret me çështjet publike. Gjithashtu bashkëpunimi i gjatë që kam me Fatos Tybonjën, sidomos në aspektin kulturor, po jo vetëm, edhe atë, domethënë, të një angazhimi si thua është përbashkët modest politik për të ndërgjësuar, sensibilizuar më shumë publikun. Kjo ishte si thua pikënisja e cila u mirë kuptua nga kryetari bashkisë i asaj kohe, që ishte Lulzim Basha, që naftoi për t'i dhënë një ide. Dhe ideja jonë ishte më e madhe, në fakt, se sa ajo çfarë na u propozua fillimisht, por fillesa në fakt ka qenë një bashkëpunim i asaj kohe i qytetit të Tiranës me qytetin e Berlinit, sepse qyteti i Berlinit i dhuroi Tiranës, dhe jo vetëm Tiranës, por gjithë Shqipërisë, këtë artefakt, pra këtë pjesë originale të murit të Berlinit, i cili është marrë nga Potsdamer Platz, aty është edhe etiketa e cila jep saksisht vendin ku ka qenë ky mur betoni izolues, dhe ne kontributi jon është që normalisht nuk shpjegojmë për turistët apo për gjithë publikun vetëm një pjesë të historisë së Shqipërisë, po këtu kemi edhe një pjesë të historisë, domethënë të gjithë botës së lindjes që lidhej me pjesën e Evropës lindore. Pra, është një kompletim, jo thjesht artistik, po është një kompletim edhe i analizës politike, domethënë ndërkombëtare të kohës ku muri prezantonte atë luftën e ftohtë, pra atë ndarjen e madhe që ishte dhe fizike ndërmjet Gjermanisë lindore dhe të Perëndimit, po dhe dy botëve, pra botës komunisto-socialiste dhe botës kapitaliste, dhe mbi gjitha ky është po gjithashtu një prezantim i sakrificës njerëzore, ashtu siç është ato betonet e Spaçit apo dhe ky bunker i cili u ndërtua nga propaganda e kohës dhe ka sa shumë njerëz dhe lisa kanë vuajtur dhe kanë qenë viktimë, domethënë e këtyre projekteve të cilët për mendimin tim pa pikën e domethënë asnjë dyshimi janë projekte makabër, mund të them. Do të flasim për gjitha këto, por tani do të shkojmë aty ku nisi gjithçka. Për ju, Ardian, tek Universiteti i Arteve. Po. Si ishte të qëndrit student në vitet 95, brezi i parë i artistëve që kanë gjerë Universiteti i Arteve? Vitet 95 unë kam mbaruar shkollën. Vitit 90-91 ishte fillimi i shkollës studentore. Është një periudhë që mund të flasësh gjëre gjatë, sepse është në kapërcyem në mjetë periudhës e diktaturës dhe demokracisë, dhe ne ishim në një farë mënyre, në më thënë, si të rritë e asaj kohë edhe të pjesë e gjithë atyre proceseve, që lidheshim me protestat, me një loj e revolucionit të brëndshëm, që gjithë se cili nga ne ndjente që duhet bënte diçka. Dhe në këtë kontekst u bëm edhe, mund të themi, pjesë e shkollës. Ishte Instituti Lartë i Arteve, që pastaj u bë Akademia e Arteve. Dhe ka qenë një proces kaosi dhe lirie. Por gjithashtu, përveç se ishte kjo periudhë, e cila ishin të gjithë paqartë, po me një energji të jashtëzakonshme për të bërë change, për të bërë diçka të cilën i takonte botës së lirë.
dhe në një farë mënyre, pavarësisht varfërisë madhe, pavarësisht atyre problemeve të mëdha që ishin nga të gjitha anët, problemeve ekonomike, nuk kishim bojëra, nuk kishim domethënë pothuajse asgjë, prapë na mbante kjo dëshira e madhe ëndërtare që do ishim artistë, që do ishim një brez i cili do kishim sfidë në kundërshtonje të realizmit socialist. Pra kjo ishte shpresa e një studenti për nesër pas nesër. Por gjithashtu kanë ndikuar dhe pedagogët në atë kohë. Domethënë, për shembull, Ilir Pojani është një pedagog i cili ka ndikuar shumë për sa i përket marrëdhënies me artin. Gjithashtu, për hir të vërtetës, pavarësisht që unë politikisht jam kundër sot si qendrimi djatë, dhe Edi Rama ka qenë një pedagog që ka shënuar shumë momente të rëndësishme të emancipimit studentor në kuptimin estetik edhe të historisë së artit. Si e gjeti veten Ardiani në Universitetin e Arteve? Pra kush e zbuloi talentin e tij? Fakt ka qenë shumë burimore. Unë qysh fëmijë kam vizatuar, ka qenë Ana Uçi, mësuesja e shkollës 8 vjeçare në shkollën në 7 Marsi, e cila pa ato tiparet e para të mia, domethënë të talentit, por për mua ka qenë shumë burimore. Pastaj ishte shtëpia pionierit me Bashkim Dervishin, një profesor i cili ka shënuar dhe ai për sa i përket asaj periudhës së fëmijërisë, shumë gjurmë të rëndësishme sepse atëherë kemi fituar disa çmime, domethënë që për kohën se përgjatë diktaturës të fitoje çmime në Japoni për shembull, ishte një gjë shumë e madhe ku këto unë i kam përdorur pasaj në veprat e mia. Është një vepër zëri i popullit dhe hibrid ku unë jam shënuar aty si pionier i dalluar dhe duhet t'i them në atë kohë në mënyrë paradoksale nënës parti. Ishte një shkrim i një artikull i kohës në Llogarisni dhe Ne të Besnik Mustafaj. Ka gjurmët e mia në fakt të qysh në vogli lidhen shumë edhe me personazhe që janë, domethënë sot kanë qenë dje dhe janë sot, si thosh, në jetën letrare, historike, artistike edhe politike, kështu që un kam përpjekur nëpërmjet babait tim të shfrytëzoj arkivin tim për t'i rikontekstualizuar gjurmët e mia, por në gjurmët e të rive apo fëmijëve të kohës. Dhe në të djathtën time e shoh pikërisht një foto nga koha kam përshtypjen kur ju keni qenë dekan i Universitetit të Arteve. Para dy vitesh ishte një katërvjeçar intensiv, biles dhe gjithë këto sistemime, domethënë të hapësirës, për mua ishte sfidë të qenurit dekan i Fakultetit të Arteve të Bukura, sepse unë mendoj që ky fakultet, ashtu si dhe universiteti, duhet të ecë me tempin e kohës, jo vetëm në kuptimin artistik-kulturor, por edhe në kuptimin shumë të pedagogjisë, të didaktikës, të përshfaqjes që duhet të bëhet gjithë puna që bëjnë pedagogët dhe studentët. Dhe kjo është një foto historike, pavarësisht që ne e bëmë si një moment të rëndësishëm të bashkëpunimit gjithë pedagogëve, po gjëja e parë në fakt kur erdha si dekan bëra këtë foto në dignitetin e pedagogëve, në dignitetin e fakultetit, por dhe në dignitetin e studentëve, sepse dhe studentët duhet të dinë me kë staf, domethënë punojnë. Dhe padyshim që ka emra të njohur, domethënë të artit shqiptar në këtë personazhe që janë aty, por ka dhe të ri të cilët kontribuojnë pra pak nga pak që të kapin pak a shumë, domethënë sfidat edhe rrugtimin që kanë pedagogët. Është një atelier e mëdha, është një atelier të cilit unë punoj për ditë, kam shumë kujtime, që është nga vitet 90, do më thënë, për mua shkolla nuk është vetëm thjesht një vënd punër, për mua shkolla është një vënd frymëzimi, një vënd ku unë kam kaluar një pjesë të madhe tjetës time dhe vazhdoj, do më thënë, të militoj dhe zakonisht këtu flitet për pedagogji në këtë, po unë e shoh më shumë edhe nga ana antropologjike, nga ana njerëzore dhe humane. A ishte, le të themi, artisti i asaj kohe më in edhe për të pëlqyer, për të flirtuar, për të dashuruar në ambientet e shkollës? Shiko, di që keni një histori interesante. Gjithmonë, si thua, shkolla nuk është vetëm një ambient edhe universiteti ku vetëm vjen, punon apo studion, pra është, domethënë shkolla është
një lloj institucioni i cili ka lidhje me shumë çështje, domethënë të njeriu dhe energjia rinore në këtë rast nuk shprehet vetëm nëpërmjet të qenurit në ambientet auditore tona, por është e gjithë atmosfera. Është edhe ajo nga vjen, dhe ajo çfarë relate ke me një shok, ke me një shoqe, tendencat që ndodhin për shkak këtu ka pasur shumë, po themi, grupime studentës që kanë pas tendenca në kuptimin kulturor, kanë bërë ekspozita të rëndësishme, kanë përshfaqur tendenca që lidhen me aspektin publik, domethënë të artit, dhe pa dyshim dhe ka pasur dhe kanë ato që quen marrëdhëniet e afërta. Marrëdhëniet e afërta, për shumë edhe unë ti me shoqe e kam njohur këtu, duke qenë student, pra qysh këtu ka qenë ai momenti i parë i një lidhje të madhe, që është frut vajza ime, e cila sot studion në Amerikë. Pra, të gjithë është një lloj miksi njerëzor, shkolla ku padyshim unë mendoj që arti dhe sidomos në këtë rast arti pamor nuk e ndan dot, si thua, nga jeta. Pra, vetë jeta që bën artisti, ai është edhe arti i tij. Për dashur realist të vazhdoj, mendoj që ai fillim në 90-ta dhe ato vitet e para të 90-s kishin një situatë shumë shpirtërore. Pra njerëzit kishin besim shumë të madh. Dhe kjo vinte nga ajo, nga besimi që kishin për demokracinë, për një gjë të re që duhet ndodhte. Sot ai besim fatkeqësisht ka rënë, sepse sot edhe studentët të rinj tan, ashtu si dhe pedagogët janë pjesë e kësaj shoqërie. Shohin që mjetet nuk janë më, domethënë, aq shpresëdhënës. Kështu që në këtë kontekst, kjo pjesa shpirtërore, si thua, ka rënë, nuk mund të them pak, por është bjerur shumë, dhe në një farë mënyrë shoqëria jonë është bërë më pragmatiste, ashtu dhe të rinj tan janë bërë më pragmatist në raport me institucionin, në raport me artin, me kulturën, edhe me çdo çështje të tjera në jetën e tyre. Por kjo nuk e ka ndalur që të vazhdojnë të zhvillojnë talentin e tyre, të shpërfaqen, gjithashtu këtu shohim shumë vepra. Po, arti nuk diskutohet, të veçanta. Nuk diskutohet. Për te, cilat janë ato që janë më tepër për zemër te kjo? Jo, unë mendoj gjëja më pozitive që mua më vjen në formë të natyrshme është fakti që për mua nuk janë thjesht student, janë artistë të ri. Aty ku shoh sinergji të madhe, ku shoh një talent të spikatur, ku shoh një përqendrim të madh, dhe mbi gjitha çështja e artit sot nuk është vetëm thjesht talent, është çështja e informacionit që ke, marrëdhënies dhe analizës që i bën informacionit. Dhe kemi disa studentë të cilët janë, mund të themi, denjësisht mund të prezantohen veprat e tyre, punët e tyre, në çdo, domethënë, institucion ndërkombëtar në botë, qoftë në universitetet, domethënë si motra, qoftë në muzet e artit bashkohor, sepse janë vepra të cilat kanë një çmtim të thellë ndërmjet programit bachelorit dhe të masterit. Janë në rastin këtu po se ndërtohet një vepër që do prezantohet në diplomën në master, e cila është një marrëdhënie ndërmjet qenies humane dhe një territori hibrid të alienizuar, një territori që e gjen në tokë, po mund ta gjesh dhe kudo. Ka shumë vepra në fakt dhe mund të flisja për shumë punë, domethënë, në atelje. Këtu ka edhe një staf të cilin ne jo vetëm jemi kolegë pune, po jemi edhe miqë dhe artistë që bashkëpunojmë në për aktivitetet kulturore, por ja, për shumë në rastin konkret, këtu kemi një vizatim monumental, një vizatim i cili është gati si një instalacion të një diplome bachelor, ku është marrë piedestali në dimensionet reale dhe nuk kemë mbi piedestal as Enverin, as Stalinin, as këto lloj politikanësh të cilët në vinë nëpërmjet diktaturave në forma monumentale dhe nëpërmjet propagandës së kohës, por ke një karrocë fëmish me një thes me rraqe, domethënë atje, duke dhënë si thosh pa qëndrueshmërinë e përhershme që kanë sistemet. Ajo që më bëri përshtypje ardian që kur hym në atelien e madhe, sikur se juaj quani, ishte ky instalacion. Elisa, fakt në atelier ka shumë incizime, ka printmaking, ka punë që vjen nga dizajni. Këtu është një konkludim i të gjithave bashkë, mund të themi.
Dhe nuk është rasti që kemi vendosur të punë si një vepër prezantuese, jo thjesht për studentin si diplomë, por sepse është një monument për studentin, mendoj. Këtu përmbledhet gjithë jeta universitare e një studenti. Pra, studentja në këtë rast ka marrë të gjithë faturat që kanë shpenzuar në qytetin studenti dhe në Tiranë për rreth 4 vjetë dhe ka të krijuar një autoportret të saj me të gjithë këto fatura, ku në një nga këto batutat përgjatë punës edhe përgjatë të pjesës analizës, fatura që është më shumë aty që ajo ka shpenzuar është kafja. Dhe biles të krijonim një lloj humori ose shakaje, mund të themi filozofike, në fakt e pse kafja dhe jo buka për shumë. Por gjithsesi, me këtë kupton, domethënë sa e rëndësishme është për njerëzit tanë ato rumors, pra ato thashatemet që ndodhin nëpër kafene, ku dhe studentët tanë domethënë nuk i shpëtojnë dot paksa e shoqërie e cila vën në plan parë mediokritetin, sesa vën në plan parë atë vlerën më të rëndësishme, domethënë humane të njeriu. Gjithsesi, vazhdojmë të shkojmë edhe tek atelieri tjetër. Ne i kemi vënë dy emra shumë teknik, atelieri madh e atelieri vogël. Elisa, jemi tek atelieri i vogël i ateljes tonë, por ky është një atelier ku ne punojmë shumë edhe me pjesën e dizajnit, fakt, me gjithë atë padyshim të dy elementët të programit edhe të pjesën e printmaking e kemi jashtëzakonisht të zhvilluar edhe tek masteri, pra tek atelieri që i takon më shumë masterit. Janë shumë interesante qoftë në aspektin teknik, po qoftë edhe në përmbajtjen e tyre kjo diplomë e një studenti i cili është marrë gjatë me elementin e incizimit në zingo të zingut në përgjithësi, ku e jep në një pikpamje komplet tjetër. Pra përdor incizimin mbi një peçiklas i cili nëpërmjet një ledi jep një qasje tjetër të mënyrës si zhvillohet linja, modelimi i saj dhe pastaj edhe ideja që nëpërmjet këtyre light lines, domethënë vjen tek një moment shumë ironik që ndodh sot me Tiranën dhe me qytetet tona përgjithësi. Ku këto duken tamam si ato vortiçet, pra këto elementet e cikloneve, të cilët kanë marrë objektet më të rëndësishme, domethënë identitare të qytetit të Tiranës dhe po i pushtojnë si ato pushtime italiane, mund të themi, po i pushtojnë këto pallate dhe këto godina, domethënë të reja, të cilat kuptohet që duken gati, domethënë me një uzurpim, domethënë shumë kërcënues. Ardian më tha që kjo është një vepër të edhe veçantë për vetë elementin që është përdorur nga artiste. Po, është një diplomë speciale. Është ndërtuar e gjithë me flokë human. Pra, shpeshherë neve përpiqemi shumë që të ndërtojmë diplomat e studentëve tanë nëpërmjet identitetit të tyre, të jetës tyre. Dhe në këtë rast studenti kishte një mall të madh për nënën, sepse për disa vite nuk e kishte parë. Duke qenë në Tiranë, kjo pamundësia për të shkuar, pra gjithkohës ajo pengesa sociale, si thua, ditë pas dite kishte ndërtuar tek ai një mall shumë të madh. Dhe ne e shfrytëzuam në kuptimin e mirë të fjalës, ku ai shkoi takoi nënën e tij, i mori flokët dhe me flokët ndërtoi gjithë atë momentin e përqafimit. Kemi mbritur tani më në shtëpinë tuaj të fëmirëse, transformuar në studion tuaj aktuale. Po, në fakt është një pjesë e Tiranës së vjetër ku
un kam kujtimet më të mira të familjes. Gjithashtu këtu ka qenë qysh fillim të herës studio ime e punës. Keni pasur një fëmijëri të lumtur në ato kohë? Si e kujton Ardiani? Jan dy aspekte, si thua. Aspekti i parë është që gjithmonë fëmia ka atë pjesën e poezisë, domethënë të tij, të mënyrës si ndërtohen ngjarjet dhe historitë. Së dyti unë edhe nga ti matës edhe nga ti me më, të dy familje e kështu tiranase, në oborre, në shpijat të cilat i kishe mundësi të kryoj një poezi si një fëmi që u lumtoje, që shikoje. Gjithashtu dhe gjithë fshinjët, në më thënë që shpijat vjetra me ato zakonet e Shqipërisë mesme të cilat pjesën dërmuse janë zakone shumë misore, shumë të lidhur, si të thuash, me njëri tjetërin, por prap, në atë kohë ka qenë edhe pesha e kohës, pesha nuk kemi e propagandës, të gjë që unë si fëmi, domethënë në mënyrë shumë direkte, nuk është se e njëja. Dhe në këto hapat e parë ku ne bënim, si thuash, edhe ato vizatimet në luftat me Partizan, me atë Skënderbeun, thojza historik që i ngjan te Supermanit. E gjitha kjo ka një pjesë të mirë të nostalgjisë. Megjithatë një pjesë të madhe të atyre veprave që vinë qysh nga fëmijëria, nga periudha e liceut, nga periudha e akademisë, unë shpeshherë marr gjurmë të tyre pamore dhe i rikontekstualizoj. Gjithmonë vetëm për artin, flet Ardiani. Megjithatë tani do të fokusohemi pak tek familja, këtu shohim diçka që është riprodhuar nga vajza juaj deri tek ju. Na i shpjegon më tepër. Në këtë ri shikimin që i bëj shumë gjurmëve të mia artistike, pra që të thash qysh nga vizatimet ose pikturat e mia fëmi, po ashtu kam ri përdorur dhe ri sjell në kontekste analize, si të thuash, jo analizë pamore, po analizë ngjarjesh, dhe pra edhe të tipe shoqe si artiste, kurse në këtë rast në fakt kemi të bëjmë me vajzën time, Andja, e cila si gjithë fëmit në moshat 5-6 vjeçare, vizatonte, pikturonte shumë. Pra është kthyer në një pikturë konceptuale, është shumë interesante dhe mënyra si vendos emrat, domethënë sidomos këtu ke Aliu, sapo kishte filluar të shkruante dhe të gjitha këto janë detaje në fakt që flasin shumë për dy kohë dhe dy qëndrime, pra një qëndrim fëminor dhe një qëndrim pastaj do më thënë të një qëmtimi më këthejë dhe analize panore. Si është një ditë e juaja, e ju artistëve? Keni kohë të lirë? Po, unë fakt, ndoshta veçoj pak nga roli një artisti në kuptimin e thjeshtë fjalës, sepse jam shumë aktiv edhe në çështjet publike, që lidhen me artin, po dhe jo vetëm. Përpiqem shumë, do më thënë, nuk kam shumë kohë, për ishtë vërtetës, me gjitha të përpiqen që të gjej kohën e dur. Me, le të themi, elementet që shohim të pozicionuar në dysheme, keni marrë pjesë në Bienalen e 2018. Po, në Bienalen e Arkitekturës, në pavionin shqiptar. Këtu flitet për disa objekte të cilat ne në jetën tonë urbane i vendosim në format më paligjshme dhe në format më dhunuese për të zënë një territor të caktuar. Gjithashtu, këto objekte, shpresoj të analizim, janë kinetik. Në këtë rast, duhet, domethënë, të lëvizte, janë objekte të cilat vazhdojnë dhe uzurpojnë territore për të dhënë jo vetëm fenomenin, por për ta sjell edhe në formë metaforike që duken si ato insektet që hanë dhe hanë territor kudo nga shkojnë. Këtu pastaj kemi disa vepra të tjera që kanë domethënë disa nuanca politike ku sjell në vëmendje diktaturat. Kjo është një vepër e cila dhe shumë vepra të tua në fakt flasin për kohën e diktaturës. Jo vetëm mund të marrë gjurmë të diktaturës, domethënë komuniste, po flasin në përgjithësi, pastaj marrin nuancat e diktaturave në botë, sepse nuk është çështja ne të bëjmë vetëm rrëfime dhe dëshmi të gjërave që kemi kaluar ne, po diktaturat si nocion, domethënë janë një keqje e madhe e njerëzimit, dhe unë her pas here marr element si në këtë rast ku
në imazhin e një brirshi, pra i cili është ai miti i fuqisë, i pastërtisë, i lirisë, ky është i zënë edhe i uzurpuar nga kjo maskë gazi militare, e cila sigurisht merr frymën. Dhe pra kemi të bëjmë me një artefakt, të cilit lidhet pastaj me këtë element të mitologjisë. Dhe në fakt ngacmoni shumë publikun, shoqërinë tek sa i shikon veprat tuaja, kam këtu parasysh antihomazhin e 2015-s. Antihomazhi është një moment kulmor përse i përket krimtarisë time, sepse jo vetëm përsa i përket pjesës mënyrës si e u prezantua, por ndoshta është një nga momentet më të mira ku unë bëj pjesëmarrës publikun. Përveç faktit që për herë të parë nxorra maskën e enverit, i cili është në arkivat e muzeut historik, dhe që për të kishte vetëm disa, domethënë thashetheme dhe asgjë më shumë. Në hollin qendror të muzeut historik, aty ku janë mbajtur, mund të themi, aty ku ka qenë edhe një skulpturë e enverit, ku janë mbajtur gjithë ato aktivitetet kyç më të rëndësishme të asaj kohe, u ndërtova një tunel të madh mental. Pra është një tunel i bardh, si në këto spitalet mental, në këto dhomat e izolimit, ku futej një person i cili në fund takohej me këtë maskën e vdekjes, që është edhe këtu në rastin konkret një artefakt që sillej për publikun. Dhe reagimet ishin të shumta. Po, unë fakt kisha vendosur dy kamera, të cilat të publiku nuk i dinte. Për ti relaksuar nga ai momenti që ata ta ndjenin veten vetëm me diktatorin, vetëm me diktaturën, vetëm me peshën e kohës. Kështu që në këtë moment reagimet kanë qenë në kuptimin emocional, antropologjik shumë veçanta. Kujtoj për shembull Max Velon, i cili pati një moment, domethënë elektrizimi, si thua, të madh, apo Liri Lubonjën, e cila fakt ju duk sikur i kishte rikthyer burgun, domethënë edhe një herë. E kështu me radhë. Megjithatë, një nga reagimet që mund të them që më ka përmbyllur veprën ishte i një njeriu i cili i lau e sapet në thojza në një formë shumë sa të çuditshme, po shumë të vërtetë dhe shumë të thjeshtë. Ai në fakt si i themin ne në atë gjuhën e përditshme, zhargon, e pëlqeshi, gjeti një formë për t'i nxjerr gjuhën, gati si një formë, domethënë shtazarake, sigur me atë akt, domethënë sigur e goditi si thosh diktaturën, e goditi atë portretin e tij. Dhe unë këtë video, që është një video finale, e prezantoj gjithmonë si një konkluzion, domethënë të marrëdhënies që edhe çka pasojave që kishte publiku përball një kohe të caktuar, ku më vjen mirë në fakt që edhe të rit si të thuash kishin një lloj sensibiliteti më të madh për të kuptuar domethënë çfarë ka ndodhur dhe çfarë ndodh me këtë lloj tuneli mental i cili të destabilizonte që është në momentin e parë derisa takoje këtë lloj fantazme ku çdo njeri, pra futej vetëm një njeri në gjithë këtë, kishte mundësinë e kontaktit. Dhe ne do të jemi sy e vesh për të kuptuar më shumë, për të parë më shumë në të ardhmen, pse jo për të vizituar ekspozitat tuaja. Bashkë do jemi. Faleminderit shumë. Faleminderit.